por tema është sot sëmundja dhe vdekja e Llazarit. Në Gjonin, kapitull 11, vargjit 1 dhe në 16, do të shohim sot. Kapitulli 11 i Ungjillit Gjonit që do të fillojmë të shohim sot, është njëri nga më të mahnitshmit në Bibël. Për të vërtetat, është i mahnitshëm për të vërtetat që sjell. Ka shumë të vërteta e mësime të mira, për ndjeshmërinë që përcjell. Për mallështinë e tij dhe për qëllimin e tij. Kapitulli 11 i Gjonit është një kapitull i veçantë. Në këtë kapitull shohim shenjën e fundit nga 7 shenjat në Ungjillin sipas Gjonit. Marrni mend kur kemi bërë hyrjen në Ungjillin sipas Gjonit, kemi thënë që Jezusi në Gjonin e Ungjillit e tij për shpreguar shërbesën toksore të Jezusit tregon për 7 shenja. Ai quhen jo mrekulli, jo vepra të fuqishme siç i ngjojnë, siç shtojnë ungjit të tjerë, por thotë shenja sepse ato tregojnë për atë që është tema dhe qëllimi i Ungjillit Gjonit për treguar që Krishti është biri i Perëndis. Dhe janë 7 shenja në këtë Ungjill dhe jemi sot në kjo shenja e fundit. Ose mund të themi 7 plus 1 bashkë me shenjën e fundit fare që është vdekja dhe ringjallja e Jezusit. 7 plus 1 shenja në Ungjillin e Gjonit. Gjithashtu kemi 7 ajem që thotë unë jamët. Edhe 7 plus 1 unë jamët bashkë me atë që thotë unë jam ai që jam, bën 8, 7 plus 1. Dhe në kapitullin 11 të Gjonit pra shohim shenjën e fundit, pa shkuar tek shenja e fundit fare, pra 7 plus 1 ajo e vdekjes dhe ringjalljes së Jezusit. Gjithashtu në këtë kapitull do shohim një nga unjamët. Kjo ngjarje dhe mrekulli është regjistruar vetëm nga Gjoni. Kjo ka një veçanti tjetër. Nuk gjejmë në ungjit sinoptik, në ungjit tre ungjit e tjerë. Askund tjetër më shumë se këtu, në këtë kapitull, nuk mund gjejmë simpatin, empatin, dëmshurin e Jezusit për të vetët, për besimtarët, për ata që ja i donë. Askund tjetër, s'mund gjejmë më shumë se këtu fuqin hyjnore të Jezusit, që e ringjallë një person që kishte vdekur dhe qëndronte në varrë prej 4 ditësh. Në këtë kapitull ne shikojmë tema të mëdha gjithashtu. Është shumë i veçantë sepse shohim tema të mëdha. Siç është ajo më e madhja në fakt, shohim temën që është më e madhja jo vetëm për kapitull. Është më e madhja në Bibël, më e madhja në gjithë universin, më e madhja në gjithë historinë e njerëzimit, që është tema e lavdisë së Perëndis. Jezusi do shohim këtu që thotë, kjo sëmundje nuk është për vdekje, por është për lavdinë e Perëndis. Ne e dim tek psalmet kur lexojmë. Psalmi thotë qejt tregojnë lavdinë dhe mallështinë tënde o Zot. Më anë të krijimit Perëndia tregoi lavdinë e tij. Më anë të shpëtimit ton ai tregon lavdinë e tij. Lavdia e tij u tregua kur Krishti u mëshirua. Gjithë lavdia e tij, gjithë lavdia e Perëndis ishte në Jezu Krishtin. Por edhe për veprën tonë të shpëtimit, mbani mend kur lexojmë kapitullin e parë të Efesianëve. Ai thotë në tre pjesë, për veprën e Atit, për veprën e Birit dhe për veprën e Shpirtit të Shenjtë, ndan këto tre pjesë me një frazë. Për lavdim të lavdimit të lavdisë ti. A e bën për lavdim të lavdisë së ti. Shpëtimin ton. A e bën për lavdin e ti. Kjo është tema e madhe. Pavarësisht se ne përfitojmë nga shpëtimi jon. Nuk është qëllimi Jezu Krishtit vetëm shpëtimi jyt. Qëllimi i ti është lavdia e ti. Është lavdia e ti. Por gjithashtu shohim tema të mëdha të tjera, përveç kësaj që është më e madhja në këtë kapitull. Për shembull, shohim temën të mëdha si sëmundja. Shohim temën të mëdha si vdekja. Shohim temën si shpresa. Shohim temën si pritja. Shohim kohën. Shohim ringjalljen. Shohim jetën. Shohim ripërtritjen, shohim sovranitetin dhe fuqin hyjnore të Perëndis. Gjitha këto tema mund të ndalë dhe mund të shikojmë, po të dojmë avash avash, në këto ungjill dhe në këto kapitull në mënyrë të veçantë, që është një kapitull i mrekullueshëm. Një temë tjetër, e keqja, ose smundja, ose pse vjen vuajtja, kur Perëndia është i mirë, e shohim në këto kapitull.
Këtë kapitull thot që Perëndia e donte Llazarin, donte motrat, por prap Llazari u smur dhe vdiq. Kjo ngjarje, gjithashtu, edhe pse është një ngjarje reale, dhe një ngjarje e vërtet, një histori e vërtet, nuk është një sajes, nuk është një shëmbulltyr. Gjithashtu, edhe pse është një ngjarje reale dhe e vërtet, ajo demonstron në një formë shëmbulltyre, rilindjen tonë shpirtërore. Por para se ne të vim të Krishtit, të njohim Krishtin, por para se Krishtit nëra rilind, ne jemi të vdekur shpirtërisht. Ne nuk mund të arrinë gjallin vetë vetën, ne nuk mund të shpëtojmë vetë vetën. Duhet ndërhyrja sovrane e Perëndis për të na sjellur ne një jetë, ashtu siç solli fizikisht Llazarin. Siç kemi thënë në mrekullitë e tjera, ashtu siç Jezusi ia hapi syt një që kishte lindur i verbër. Po jo vetëm kaq, ai hapi syt shpirtëror, na hap syt shpirtëror ne për të parë një shëmbulltyrë kësaj. Gjithashtu kjo histori është një shëmbulltyrë asaj që bën Perëndia për ne. Në momentin që ai na sjell në shpëtim, ai na rinë gjallë, ai na rilind, ai na ri për të rinë. Ky kapitull është një skenë përgatitse, por skenën e madhe, atë të kryqëzimit, të kalvarit, të ringjalljes së Jezusit. Prandaj ky kapitull është i jashtëzakonshëm. Prandaj ky kapitull është kaq i bukur. Por përpara se të shkojmë me vargjet, le të lexojmë për pasazhin që kemi për sot. Vargjet 1 deri në 16 nuk mund ta shikojmë gjithë kapitullin sot, më vjen keq se kemi shumë vargje. 1 deri në 16 do shohim sot. Ishte atëherë i sëmurë një farë Llazari nga Betania, fshati i Marisë dhe Martës, motrës saj. Maria ishte ajo që vajosi me vaj erkëndshëm Zotin dhe ia fshiu këmbët me flokët e saj. Dhe vllai i saj Llazari ishte i smur. Prandaj motrat i dërguan fjalë Jezusit: Zot, jaj që ti don shumë, është smur. Dhe Jezusi sa dëgjoi këto tha: Kjo smundje nuk është për vdekje, por është për lavdinë e Perëndisë që nëpërmjet saj përlevdohet biri i Perëndisë. Amen. Por Jezusi e donte Martën, motrën e saj dhe Llazarin. Kur dëgjoi se Llazari ishte i smur, qëndroi edhe 2 ditë në atë vend ku kishte. Pastaj i tha dishepujve të kthehen përsëri në Jude. Dishepujt i thanë: Mësues, pak më parë judenjt kërkonin të të vrisnin me gurë dhe ti po shkon përsëri atje? Jezusi u përgjigj: Nuk janë vallë 12 orët e ditës kur dikush ecën ditën nuk pengohet, sepse sheh dritën e kësaj bote. Por nëse dikush ecën natën pengohet, sepse drita nuk është në të. Basi i tha këto gjëra, shtoi. Mikun ton Llazarin e ka zërë gjumi, por unë po shkoj ta zgjoj. Atëherë dishepujt i thanë: Zot, po të flej, do të shpëtoj. Do të shërohet, mund të jetë një fjalë tjetër. Por Jezusi u kishte folur për vdekjen e tij, kurse ata pandehnin se kishte folur për fjetjen e gjumit. Atëherë Jezusi u tha haptas: Llazari ka vdekur. Dhe unë gëzohem për ju që nuk isha atje që të besoni. Por le të shkojmë tek ai. Le të shkojmë tek ai. Atëherë thomai i quajtur Binjaku i tha bashkë dishepujve: Të shkojmë edhe ne e të vdesim bashkë me të. Në vargjet 1 dhe 2 do shohim situatën, pak kontekstin. Çfarë po ndodh? Jezusi ishte në Jeruzalem në festën e kushtimit që pam në kapitullin 10. Në fund kapitullit 10, kur Jezusi kishte një përplasje të madhe në kapitullin 10 me farisejnë dhe me krerët fetar, mbani mend për identitetin e tij, për kush është Jezusi, sepse ai tha: Unë dhe Ati jemi një. Dhe ata thanë që ky po blasfemon, sepse duke qenë njëri, po e ban veten Perëndi, dhe siç tham herën tjetër, nuk ishte Jezusi që po blasfenonte, sepse duke qenë njëri, po e bante veten Perëndi, por ishin ata duke blasfemuar, sepse Jezusi më parë ishte Perëndi që e bëri veten njëri, jo njëri që e bëri veten Perëndi. Dhe pastaj në vargun 40 shohim më lart që ai shkoi për te Jordanit. Dhe do të kthehej në Jeruzalem për Pashkën e fundit të tij, kur ai do të kryqëzohej dhe do të ringjallej. Por vjen një situatë dhe një kërkesë urgjente e papritur. Vini re, si Gjoni e hap këtë kapitull.
Ai hap në vargu një ishte I smur një farë Llazari. Ose Llazri, që I themi ne nga anët tona, ishte Llazri I smur, pra ishte smur, thot Gjoni, një farë Llazari, ose ishte smur dikush me emrin Llazar. Pse thot a ishte një farë Llazari, një farë Llazri, me një person? Duket si kur të regon Jezus, Gjoni këtu të regon si kur është një person I panjohur, nuk I jep shumë rëndësi. Gjoni e bënd këtë, jo sepse nuk e din të kush është Llazari, sepse ma vonë të regojmë që ata ishin miq, e njifte shumë mirë Llazarin dhe motrën dhe Marin dhe Martën dhe kishte shkuar në shpinë e tyre dhe Gjoni e din të historinë me rral, por Gjoni e bënd këtë të regon ishte një farë Llazari, sepse fokusi nuk është vetë Llazari. Gjoni nuk do në ta fokusoj historinë të këvetë Llazari. Qëllimi kryesor I historisë nuk është Llazaris. Qëllimi, siç do ta shikojmë më poshtë I kësaj historie, është Jezusi dhe ati të marrin lavdi përmes sëmundjes dhe vdekjes pastaj të Llazarit. Emri Llazar do të thotë Zoti të ndihmon ose ndihmuar ose I ndihmuar nga Zoti. Pastaj Gjoni për treguar cili Llazar është, sepse në atë kohë mund kishte Shumë Llazara në Betani, shumë Llazara në Jeruzalem, shumë Llazara, pra kishte një emër I njohur dhe I përhapur. Na tregon detaje që Llazari ishte nga Betania e Judes. Pak kilometra në jug lindit të Jeruzalemit. Betania është fshati, na thot Gjoni, I Marijes dhe I motrës së saj. Vini re në vargun 2 që vazhdon. Gjoni vazhdon të bëjë një sqarim. Edhe për motrat, jo vetëm për Llazarin, kushtet Llazarit, por për motrat e tij. Maria ishte ajo, thot Gjoni, që në kapitullin 12, po shikojnë kapitullin 12, e vajosi me vaj erkëndshëm Zotin, ja derdhi vajin për mbi Jezusin dhe ja fshiu me flokët të saj. Gjoni e thot këtë që Maria është motra Llazarit, ajo që derdhi vajin, jo sepse e bën këtë për treguar që historia ishte shumë e njohur, pavarësisht se Gjoni e ka shkruar historinë në kapitullin 12, për ndjekësit, për lexuesit, për të tjerët, për gjithë ata që e marrin këtë ungjill, kjo histori ishte shumë e njohur. Gjithë e dinin këtë histori, gjithë e dinin që Llazari ishte ringjallur, gjithë e dinin se çfarë bëri motra e Llazarit në shenjë mirënjohje për Jezusin që I kishte ringjallur të vllahën. Jezusi kishte miqësi me këtë familje dhe me motrat e Llazarit, ashtu si që lexoi dhe vllai për para predikimit në kapitullin 10 të Lukës, a I kishte qenë në shtëpinë e tyre dhe ka atë diskutim me Martën dhe me Marijen për shkak se Marta kërkon që Maria të mos dëgjojnë Jezusit, po ngrihet ta ndihmojnë dhe Jezusi thotë zgjolli Maria, pjesët më të mirë, të më dëgjoj mua. Llazari ishte vllai I tyre, Dhe na përsërit prap në vargun 2 në fund që ai ishte I smur, dhe në vargun 1 dhe në vargun 2 thotë që Llazari ishte I smur. Nuk e dim nëse Llazari jetonte me motrat në një shtëpi apo në një shtëpi afër në lagje të fshatit të Betanis. Por te Luka vëmë re që kur Jezusi është në shtëpinë e motrave, Llazari nuk shfaqet. Megjithas ai jetonte në një shtëpi tjetër afër aty në lagje. Gjithashtu po të vimë re në kapitullin 12. Në kapitullin 12, në vargun 2, kur ushtrua një darkë, Marta shërbente dhe thotë Llazari ishte një nga ata që ishte në tryez. Pra kishin shtruar motrat të darkë dhe kishte ardhur Llazari në tryez dhe thotë që pse thotë këtë detaj Gjonin, nëse do ishte në shtëpinë vet, nuk ka nevojë të thonë që ishte ardhur Zoti I shtëpisë se ishte ul tryez. Po duket sikur është I ftuar për pak karancë, ai ndoshta mund të jetonte me motrat, ndoshta jetonte afër në një shtëpi afër me motrat e saj. Çfarë është e rëndësishme është që këta ishin një familje shumë e lidhur. Një familje që e donin njëri tjetrin, një familje që kujdeshin për njëri tjetrin. Dhe motrat kanë një dashuri dhe një kujdes të veçantë për vllajën e tyre. Në pjesën e dytë, në vargjet 3 dhe 6, do të shohim mirakun, shqetësimin, mirakun e motrave. Dhe me që Llazari ishte shumë smur, Motrat, prandaj motrat dërguan, I dërguan fjalë Jezusit. Vini re çfarë thot vargu. Vini re çfarë thot. Vini re çfarë ato I kërkojnë Jezusit, çfarë thonë. Vini re lexoni vargut. Ja çfarë thonë motrat. Zot,
ja, ose po të tregoj, ta dish, ai që ti don, ai që ti don shumë, është smur. Tani, ky varg me ka mahnitur fare, dhe ky varg unë jam mahnitur fare. Ky varg mund të qëndrojmë dhe mund të rrim dhe të bëjmë disa predikim, ose një predikim të vetëm, vetëm për këtë varg. Nuk na tregohet për natyrën e smundjes, por duket që vdekja është një prag, ose është afër jetës Llazarit. Ky varg na tregon që besimtarët, vini që ka shumë gjëra që mund mësojnë këtë ky varg. E para, ky besimtarët mund smuren. Besimtarët smuren si çdo njeri tjetër që jeton këtë botë të rënd dhe smur nga mëkati. Gjoni këtë, kur bësh i krishter, ndryshe nga disa që premtojnë Ungjillin e prosperitetit ose të fjalëve shpresës së merrallë, kur bësh i krishter nuk do të thotë që nuk do kesh më smunje dhe nuk do kesh më halle. Nga njëherë përkundrazi, atëherë fillojnë problemet, atëherë fillon përndjekja, atëherë fillojnë shqetësimet. Një mësim që duhet kuptojmë është që krishterët nuk janë të përjashtuar nga smundjet, nga vdekja, nga dhimbja. Fare, të krishterët vdesin në këtë botë. Dhe ajo që duhet dim, është sëmurën alla ata që dojnë Zotin. Edhe ti si më thush, po në du, pëse më merë, kësë më po në du mërë Zotin, edhe Zotin më dënë mua. Jezus i donë të Llazarin. E kishte shok. Dhe prandaj drejtohet ai që ti don shumë, fileo, kjo dashuria shoqërore, vllazërore. Dhe kur smuret besimtari, gjoni këtë tjetër mësim. Kur smuret besimtari, po flasim për besimtarët. Kjo nuk do të thotë se Zoti e don më pak atë. Mund të jetë e kundërta. Kur smuret besimtari, kur ka probleme besimtari, kur ka vështirësi besimtari, kjo nuk do të thotë që Zoti e don më pak të besimtarë se këtë tjetërin. Por pa tjetër, smundja ka kuptim. Dhe ka qëllim. Dhe ka qëllim sepse Zoti jonë është sovran dhe i gjithdijshëm. Dhe ka gjithmonë një qëllim për atë që bën dhe lejon. Ti je krishteri vërtet, që e do Zotin dhe Zoti të donë, por ti mund të smurësh gjithsesi. Mbani mend këtë, se mund vinë nesër smundja, thotë, pse, po tek, po qysh, nuk je i përjashtuar. Sëmundja nuk është një shenjë që Zoti nuk na do. Edhe pse ka raste kur ai na disiplinon edhe me smundje, ka raste kur të vdihet i disiplinon edhe me smundje. Por kjo nuk do të thotë që nuk na do, përkundrazi, tregon që na don shumë dhe ai nuk don që të na lëshojë dore. Ai na jep edhe vështirësi, edhe probleme, edhe smundje, lejon që të vinë jetën tonë, që ne t'i drejtojmë sy tek ai, që ne të kërkojmë më shumë atë, që ne të shkojmë më shumë në lutje tek ai, që ne të shkojmë më shumë tek fjala e Zotit, që ne të përulemi më shumë, që ne të thyhemi më shumë përpara Tij, që ne të kuptojmë dhe mos t'i marrim mirëqenia ato gjëra që kemi për të jemi mirë njohës për Perëndin tonë. Gjëja tjetër që duhet dim pavarësisht se smundja vjen. Dhe ne mund smuremi, por Perëndia e lejon të smuremi. Duhet të dim qëllimin e madh, që Perëndia gjithmonë, qëllimi i tij gjithçka bashkëvepron për mirë për ata që janë thirrur dhe i duan Perëndin, thotë Romakët. Dhe Perëndia është nën kontroll. Dhe Perëndia është sovran. Para se të shkojmë tek qëllimi që folëm në fillim. Vini re. Ato vetëm i treguan, vini re se si çfarë kërkojnë motrat. Ato vetëm i treguan ngjarjen Jezusit. Ato nuk i kërkuan asnjë gjë Jezusit. Vini, çfarë është kërkesa tyre? Ato nuk i kërkuan asnjë gjë Jezusit. Nuk i kërkuan të vinte Jezusi. Nuk i kërkuan ta shëronte Jezusi. Nuk i kërkuan, as nuk i thanë, thuaj një fjalë vetëve të Jezusit mund ta shëronte në distancë, si shëroi në punësin e mbretit. Ato i thanë vetëm kaq. Zot, është fakt, është realitet, që ai që ti e don, është i smur. Zot, është fakt dhe realitet që ne që jemi të tu, që ti na don,
Kemi vështirësi, jemi dhe të smur. Ka që thanë motrat? Ai që ti dënë është i smur. Dhe pik. Asë një gjanë nuk i kërkuan tjetër. Dhe ky është një besimi për ullur i shëjtorve. Ky është një besimi për ullur i shëjtorve. Kur shkojmë në lutje, ne duhem të ndajmë zemrën me Zotin, jo t'i tregojmë ati, apo t'i japim mend se qartë vajmë. Ne nga herë shkojmë të Zotin si kuraj nuk din, si kuraj nuk kupton, si kuraj nuk e din halin ton, nuk ne e din situatën ton, dhe shkojmë të Zotin lutje i thojmë, Zot, kjo është situata, regulej i kështu se unë e kuptoj, ma bëni kështu, ma jep ashtu. Ne shkojmë, nuk shkojmë lutje me prulësi për të treguar gjithë zemrën ton Zotit dhe për t'ja lanë ati, shkojmë për t'i dhanë men ati. Kjo nuk është mënyra e duhur për të shkuar tek Perëndia, për t'i treguar se çfarë të bëj. Çdo i krishter duhet ta ndjek këtë shembull. Çdo i krishter duhet ta ndjek këtë shembull. Ne shkojmë. Shkojmë tek Zoti nganjëherë. Zot jam pa punë. T'lutem ma jep këtë punën, po jo këtë se këtë e marr vet, këtë e kam kollaj, po du këtë tjetrën. Ose shkojmë te Zoti, Zot dua të martohem. Por dua këtë që më pëlqen, jo atë që ke qef ti. Duhet martohem unë, po du këtë që e kam vënë gishtin unë, i t'i tregu Zotit ti se kush bën për ty. Si kur ai nuk njef ty dhe nuk e njef atë që bën për ty. Pra Zoti është jo i gjithdijshëm si mas teje, t'ke nevojë ti mi dhanë pak informacion të ri Perëndis. I thu Zot du këtë, po Zot harroa me tregu dhe i gjanë, si s'ta kam thanë, dje. Ndërkohë që du këtë, ka që rejlësin këtu, ta tregoj që i kam edhe nja dy veta që jam duke qatu online, për rezervë, bama së me ecë për këtë. Bama së me ecë me këtë, i kam edhe nja dy rezerva në gjep, që bela dhe ti zdin mi i lanë zilë i kësaj punët, pos ma zilë ti, e reguloj vetë. Kjo nuk është mënyra se që duhet shkojmë të Zoti. Kjo nuk është mënyra se duhet shkojmë të Zoti. Si shtot Jakobin e lutemi keqas, prandaj nuk marrim, sepse lutemi për egoizmin tonë, për gjanat tona. Jo për vullnetin, jo si pas pëlqimit Perëndis. Dhe ja tani vjen në vargun 4, qëllimi i Perëndis. Kur Jezusi i dëgjoi këto tha, kjo smundje, nuk është për vdekje. Kur thot kjo smundje nuk është për vdekje, nuk po thot që Llazari nuk do të vdes, sepse ai po vdes, fakt edhe ka mundësi që i ka vdekur, dhe ai do të rinjallë. Por ashtu duke thënë në kuptimin përfundimtar, nuk është që ai ka vdekur dhe nuk do të rinjallë më dhe marrë i punë, por kjo nuk është për vdekje, kjo është për lavdin e Perëndis. Pja kjo smundje është për lavdin e Perëndis, që në përmjet saj, gjonje, nuk është historia në vetë vete me rinjallë Llazarin, kanë vdek shumë njerës, kanë vdek në atë kohë, në atë qytet njërzëm, në atë lagje. Jezusi nuk i ka rinjallur gjithë. Nuk i ka rinjallur gjithë që kanë vdek në 3 vjetet e shërbesës Jezusit. Por thot kjo, vdekje është për lavdin e birit Perëndis. Çështja nuk është a do ta shëroj Jezusi Llazarin apo jo. Çështja nuk është a do ta shëroj apo do ta rinjallur Llazarin, Jezusi apo jo, sepse po nuk e ringjalli ka shumë. Qëllimi ashtu duke ringjallur Jezusi Llazarin prej vdekurit, Perëndia atë përlëvdohet nëpërmjet përlëvdimit birit ti. Pra që Jezusi përmes kësaj smundje të shfaqet se është biri Perëndis hyjni, dhe ka fuqi hyjnore edhe për mbi vdekjen, që vetëm Perëndia ka fuqi për mbi vdekjen. Në këtë ati është përlevduar gjithashtu duke parë që biri i ti përlevdohet. Jezusi thotë Llazari nuk është i smur për vdekje, por kjo smundje është për lavdin time dhe për lavdin e ati tim, dhe në këtë lavdin e marrim lavdi të dy bashkë. Kur lavdrohet biri, lavdohet ati, kur lavdrohet ati, përlevdohet biri. Ati Perëndi. Ati Perëndi që thotë që jam një Perëndi xheloz, që nuk do të ndaj lavdin me asë kërken tjetër, që lavdia e ti është e pa negociushme. A e ndan lavdin e ti me birin e ti shumë të dashur, me cilin është një në natyrë. Ata janë një në natyrë, dhe vetëm me të
të vetmin, a e ndanë lavdinë e ti për jetë. Amen. Dhe vini re vargun 5. Jezusi e donte Martën dhe motrën e saj edhe Llazarin. Jezusi i do me të vërtet gjithë të tijet. I do me gjithë zemër, gjithë të tijet, gjithë besimtara, gjithë ata që janë të tijet. Dhe kjo na çon të mendojmë me që ai na do, me që ai na do. Pse nuk na përgjigjet, pse nuk na jep gjithë shka që duam me njëherë? Pse s'nuk e jep përgjigjet, pse nuk na ndihmon në moment Zoti atëherë, me që ai na do? Zoti është I mirë, po pse lejon që të ndodhë kjo keqe, pse ndodhë kjo gjë? A I donë ashtë shumë sa motra thojnë Llazari po vdes dhe me gjas tani a I ka vdekur kur vjen lajmtari. Por vini re vargun 6 që shkon direkt mas vargun 5. Në vargun 5 thot a I donë të Marijen, Martën dhe Llazarin. I donë të Martën, Marijen dhe Llazarin. Dhe këtyre dy motrave që I donë shumë Jezusi u vdes vllaj. Jezusi e merr vesh dhe vini re reagimin e Jezusit në vargun 6, është e habitshme. I donë dy motrat e ti shumë, I thojnë që vllaja është duke vdekur dhe ka mundësi ka vdekur në këtë moment, vini re Jezusin, kur ai dëgjon që Llazari ishte sëmur dhe po vdiste, qëndroi edhe dy ditë tjera në vendin ku ishte. Kur e mori e vesh që po vdiste, dhe motrat që I doni kishin qusë që po na vdek vllaj, po vdek vllaj, okay, do rrillë një a dy ditë me dishepujt e minë, se kam pak mua betë. Si e të rëgojmë ne dashurinë zakonisht, kur dikush ka hallë, kur dikush ashtë I smurë, thotë mërë dikush të bjën telefonit, hajde se e kam vllaj duke vdek, vllaj duke vdek, shifë në mas nesër. Ose imaginoni një doktor, imagino shkon ti me barrel ose me atë karrocën duke shtyr në urgjencë, sepse është aksidentuar shoku, I ngushtë ose vllaj. E shtyn atë karrocën dhe I përplas dyert e spitalit me shpejtësi të madhe me urgjencë dhe shkon te doktori, kirurgu më I mirë. E I thotë kam vllaj në koma. Më rëndoi, është në koma. Shumë interesante. Është në koma. Shih në hanën, sa është e prëmtë sot. Shtunë e diel është pushim, shih në hanën. Koha, ka temat më lakë, këtë kapitull thash, ka temin e kohës gjithashtu. Koha, për ne është një çështje. Dhe koha për ne është një çështje jetë apo vdekje. Por Perëndia është jashtë kohës. Po Perëndia është përmbi kohën. Po Perëndia është në kontroll të kohës. Por Perëndin, koha nuk është çështje. Dhe ai nuk është kurvon. Vonesa e Perëndis është një çështje. Ne lutna, themi, Zot, unë dua të bësh diçka. Dhe e dua tani. Dhe po se bëre tani, thuti, atëherë kjo tregon që ti se mëndon, ashe unë të kësqajt, unë jam të kësqajt. Kam një javë që më të kësqajt. Qa me bëma më shumë, ta kuptosh ti që kam hallë. Dhe të lutëm, mos më ble ma me qajt, ma plëtsoa. Dhe pas taj nuk na përgjigjit ajo, vënohet. Përgjigjit, thëmë, Kjo se mdojnë mua? A ka njëri në botë që më shetu qajt I javë, tu përpeli, tu shgrëmi për tokë, duke qajt dhe së ndjen nuk ndjen fare. Atëherë Zotin nuk mdojnë. Por shumë veta ngrihet pyetja, unë kam kërkuar Zotin për këtë gjë ose për atë gjë, ose jam lutur dhe kam dashur që të vinë në shpëtim, një dikush ose një person I familjes, jam lutur për vllajin, për mamin, që të vinë në shpëtim. Disa kanë vështirë gjithashtu të mendojnë dhe të besojnë premtimet e Perëndis, sepse ato nuk po përmbushen në kohën që këta mendojnë. Dhe kur Perëndia premton, dhe ai nuk realizohet për një farë kohë, se man fjalën Perëndia. Puna është që Zoti në planin e ti të përsosur, dhe në vullnetin e ti sovran, nuk është kur vonë. Gjoj e këtë Perëndia, Zoti dhe planin e ti të përsosur, Në vullnetin e ti sovran nuk është kurvon. Por ne krijesat që nuk jemi gjithdijshëm, se ne nuk dimë gjithçka, dhe na duket vonë sepse nuk na lidhet, nuk na bashkohet koha me puzzle-in, me nevojën, me vdekjen, dhe na duket që janë vonë, por ne që nuk dimë gjithçka. Kjo është
Kjo na jep stres, kjo na ngut. Por nga ana tjetër, duhet të dim, vonesa e ti, që duket e tillë nga ana jon, nuk do të thot kur që aja është vonë, dhe nuk do të thot kur që aja nuk është në kontrol, dhe që plani i ti i mirë dhe sovram nuk do të bëhet, apo do të ndryshohet, kur. A i vjen në kohën dhe mënyrën e ti, a i vjen në kohën dhe mënyrën e ti, ajo mund duket vonë për ne, nga perspektiva jonë mund duket vonë, por si që dhe të shojmë dhe herën tjetër, atë motër i thanë, Zotë, po ti ishe këtu, ma herët, kër ishte i smurë, vlajzë dhe vdishtë, edhe prapë del motër atit, a, po ti ishe këtu, a, shef që i erë dhe vonë, që me bëha tani? Nga perspektiva jonë, duket që kur është vonë, dhe përëndia nuk po përgjigjet, përse nga perspektiva hinore, aja është pikrisht në kohën e duhur, në momentin e duhur duke bërë gjithë shka duhet dhe është mirë. Nga perspektiva ti. Dhe në pjesën e tretë dhe të fundit që nuk do shkoj, se kam shku gjatë, nuk do të ndalem shumë në vargjet 7 dhe 16, do shkoj shumë shpejt, shohim hutimin e dishepujve. Vinjere pas tyre 2 ditve, në kohën e Zotit, kur Jezusi thotë, ai thotë, letë shkojmë një dhe. Dishepujt hutohen, sepse më përpara një dhe, ata kërkonin ta vrisnin me gur, dhe Jezusi thotë, pra në nërkohë që është dritë, pra që është koha ime për qërbyrë, është koha ime për vepruar, Zotit është në kontrol, asgjë nuk do të ndolë, sepse akoma ora atit nuk ka ardhur, s'kemi thanë koha ti, tani është ditë, është koha ti për të vepruar në këtë jetë. Ata çuditën që do të shkojë atje. Sepse ata kanë qenë bashkë me të kur ai shëroi djalin e punësit mbretit. Ata mund t'i thonë Jezusit, Jezus, po ata dojnë me të vra. Pse do më shku mu vra ti? Po ti bëj siç bëre në rastin e nën punësit mbretit. Thuaj një fjalë të vetme. Dhe ai do të shërohet pavarësisht sepse siç kemi thënë, për Jezusin koha, ora, distanca, gjeografia nuk është çështje. Nuk është çështje. Dhe ai pastaj u tregon që Llazari ka vdekur, ata mendojnë që ai po e thot për fafjetur, sepse në dhjatën e vjetër përdoret fjala fjeti, për shkak për mbretrit kur lexojnë për mbretit thot jetoi kaç bëri këtë pastaj fjeti dhe u bashkuar me etrit e tij, fjala fjeti në Bibël përdoret për vdekjen. Ata menduan që ka fjetur gjum, edhe gjumi të bën mirë, do shërohet. Jezusi thot në vargun 14 haptas, Llazari ka vdekur. Dhe në vargun 15 thot jam i gëzuar që nuk isha atje. Nuk po thot Jezus jam i gëzuar që ai ka vdekur, por nuk ish, jam i gëzuar që nuk isha atje. Që tani kur do të shkojmë, do të shkojmë me vonesë, ju do të shikoni lavdinë e Perëndisë dhe besimi juaj do të forcohet, do të rritet. Se unë e di këtë gjë çfarë po ndodh dhe pse nuk jam atje. Unë jam në kontroll të kësaj situatës edhe pse nuk jam atje. Dhe pastaj thot letë shkojmë të kaji. Letë shkojmë të kaji. Një gjatë që duhet dima që i vdekuri nuk ngrijet me shku të Jezusi. Nuk ka asë një të vdekur që shkon me i kërku ndim Jezusit. Ashtë Jezusi a i që shkon të kë Llazari. Nuk është se Llazari e kërkoj, asë ju lutë, asë ju përgjërua, asë reagoj Llazari, Llazari ishte i vdekur. Ata që ishin gjallë, motrat e ti, i quen fjallë. U lutën për të, i kërkuan Jezusit. Dhe Jezusin kohën e duhur ta letë shkojmë tek Llazari, e pastaj në pjesën tjetër do shohim përballjen me motrat. E gjithë këtë histori madhështore, kur ai e thret Llazarin, që ishte maskat për 4 ditë dhe kishte filluar të qelbej në kuptimin e vdekjes, e thret dhe i thot, Llazari ja jashtë. Llazari ja jashtë, dhe ai del, do ta shohim herën tjetër. Dhe një autor thot, sa mirë që tha Llazar eja jashtë, e tha me emër. Si kur thonë të vetëm eja jashtë, çdo i vdekur dhe dilte nga varri. Kur dhe zgjonë të Jezusin birin e Perëndisë, Zotin e lavdisë duke thonë, dil jashtë, o e ka me mua, se cili do kishte dalur jashtë, pra e tha Llazar, me ty e kam, eja jashtë. Dhe kështu ndohë me ne, ana shpirtërore, kuaj na thret me emër.
Siç kemi parë tek bariu I mirë kur ai thot në emër. Mario eja këtu. Mario eja ton. Llazar dil jashtë. Ai është Zoti I lavdis. Ai është Zoti që ka fitoren mbi vdekjen. Do të vazhdojmë të shikojmë këtë herën tjetër. Le të lutemi bashkë.